Këtë të hënë, Komisioni për vlerësimin e kandidatëve në Selin Blu ka nisur fazën e dytë të punës. Formularët e vetë deklarimit, që u dërguan 946 kandidatëve të filtruar nga faza e parë, ndodhe në tryezën e Komisionit pas 5 ditëve afat që ju dha për të plotësuar të dhënat të detajuara nga jeta, shkollimi, puna, pasuria apo problemet me ligjin. Të parët që do t'i nënshtrohen filtrit të dytë të Komisionit të vlerësimit të kandidatëve do t'i jenë deputetët, të cilët edhe pse nuk ishin të detyruar të plotësonin formularin, nuk do t'i shpëtojnë rivlerësimin të Komisionit për të dhënë shtesë mbi ta. Antarja e Komisionit të vlerësimit të kandidatëve në Selin Blu, Enerketa Papa, shpjegon për Report TV se ish deputetët dhe ish kryetarët e bashkive do të kalojnë një veting të dytë nga Komisioni. Nuk kemi përjashtuar vetëm ish deputetët e këtij legjislativi, por në përgjithësi dhe ish deputetët e 10 vjeçar. Pra kush ka qenë deputet apo në ofiqe zyrtare, brenda 10 vjeçar patjetër që janë përjashtuar. Kriteret që komisioni i konsideron të arsyeshme për të thelluar më tej, për të marrë më shumë informacione nga ish deputetët, kryesia apo nga strukturat vetë, qoftë bazës apo strukturat e tjera politike të Partisë Demokratike. Pra, mos plotësimi në një mënyrë i formularit nuk është se për i kualifikon a priori direkte për të qenë pjesë e listave. Ashtu si në fazën e parë sërish do të ketë eliminuar, Papa thotë se komisioni në listën me 926 emra do të përzjedh rreth 300 të tillë. Ajo nuk e përjashton mundësinë që numri të përzjedhurve të ndryshojë gjatë procesit, bazuar edhe në ndryshimet që mund të imponojnë në listat përfundimtare të partive, ndryshimet kushtetuese të 30 korrikut. Pesë anëtarët e komisionit, Bujar Nishani, Mark Marku, Genc Ruli, Besnik Mustafaj dhe Enriketa Papa, të ndihmuar edhe nga sekretari organizativ Said Dollapi dhe i burimeve njerëzore Ervin Minarolli, do të kenë kohë deri në mes të shtatorit për të përfunduar verifikimin e rreth 1000 emrave e për t'i dërguar antarësisë rreth 300 emrat më të mirë prej tyre.